U rikthyem përsëri në studio, jemi në Rap Talk, tani nuk jam vetëm me Idrin, po kemi dhe Skr në studio. Bro, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, valla, shumë faleminderit për ftesën. Të prezantojmë si artisti më i ri në treg, edhe si kusho Idrit. Po. Ashtu edhe si shoku jot. Normalisht. Skr, mirë se erdhe në studio. Jam shumë i kënaqur që të kam në studio sot patire, se kena punu pafund që t'ja dalim, edhe jena rrugës për t'ja dal, besoj. Besoj se po. Normalisht ke dy producenta këtu, normal që kemi ja dali ditë. S'kam ku me shku. Bro, unë t'njoh shumë mirë, edhe Idri normalisht njeh akoma dhe më mirë, por për njerëzit që nuk njohin, na prezanto pak veten si Skr, pse Skr, sa kohë ke që merresh, etj me radhë. Si fillimi pse emri Skr si emër arti, si Skr? Skr ka ardhur thjesht natyrshëm nga unë. Skr si me bë drift me makinë, skr ose me bë drift me makinë, pra me bë swerve. Diçka shumë natyrale ka spontanisht. Po, spontanisht. A e kishe emër të parë, opsion të parë kët, apo kishe edhe opsione të tjera dhe the po zgjedh këtë tjetër? Kam pas edhe opsione të tjera, po kjo më ka duk më e poshtatshme për veten time. Për personalitetin tat, sepse ne që të njohim shumë i disa këtu, pra. Kur je këtu si je këtu, pastaj atje ikën te shkolla atje. Okej, çfarë të inspiroi më shumë e nis rapin, bro, dhe si ishte fillimet e tua për ty? Atë rapi mos harro të përmend edhe kushën të. Po, ka qenë ndër të parit për mua, iniciatori për mua që ja kam nisur. Po, kishe kushëri do ngjoshe muzikë në për shtëpi vërdall, në për lagje, kështu. Gjithmonë se ka qenë DJ që 12 vjeç, që 11 vjeç ka vazhduar me ka dhënë bite që 12 vjeç më i bë rap, a? Pak a shumë. Çik më mbrapa. Po. Çik më mbrapa. Po kena ngju muzikë gjithmonë bashkë edhe shumë. Edhe gjithmonë kena pas ato rrymat tona që ngjoshim për herë. Shihet e përbashkëta. Ka qenë 50 Cent në fillim, ka qenë Snoop Dogg, me këta jena inspiruar. Pra Idrit ka tregu i pari. Po. Idrit ka tregu i pari se çfarë është muzika internacionale, hip-hopi i vërtet. Po bashkë kena zbulu kështu ja, tu ngjull, tu net, tu eksploru. Okej, me që ju kam të dyve dhe normalisht ku kam më mirë se me ju pyet të dyve, me që të dy keni punu më shumë të me njëri tjetrin, si është procesi kreativ për ty Skr me nisi projekt? Atëherë procesi e vazhdojmë nga unë shumicën e rasteve i shkruaj tekstet pa nevojën e biti. Pa instrumental. Po, pa instrumental. Kam menjë bitin që me çfarë ta poshtasë gjitha. Atëherë kur ndjoj beat që Idri e bën, mund të futem shumë. Si e përshtat flow-n me një që gjë tjetër ke pas në kokë kur e ke shkruajt dhe ndoshta ndryshe duhet me interpretu kur ke beatin përballë. Për shembull kur e ka shkruajti tekst mandi pa beat, unë i them marrë po live, a kuptoj, edhe enjoy, dhe unë pak a shumë ndërkohë që ky bën rap e kam një vibe, domethënë e kuptoj se çam BPM-i mund të jetë. Edhe nëse se kuptoj dot direkt e bëjmë metronom e gjej domethënë atë range-in e BPM-it. Në momentin që gjej range-in e BPM-it, e di se pastaj se çamë gatujt normalisht. Pa normalisht ja bëj gati punën. Po normal. Pa. Okej, perfekt. Pastaj ka edhe raste që unë bëj beat në studio ose bëj edhe ja çoj kush. Unë kam emrin Armando. Emri i vërtet i Skrt është Armando ose Mandi shkurt, aka Kusho Idrit. Kusho. Skr. Edhe kështu që po thoya domethënë ka beat që bëjnë në studio janë nis Mandit edhe ai ngjon edhe mund të shkruaj edhe sipër beateve, vjen në studio i regjistron. Edhe kjo është një pjesë e procesit, domethënë, nuk është se vetëm e nis me tekstet gjithmonë. Po. Ti e di pak a shumë kush është stili jot ose çfarë është gjë që ty ta ndes frymëzimin me bëj tekst? A ke diçka fikse apo jo detyrimisht e ke stil tatin që e kam diçka fikse, domethënë ja kam nis si afro drill edhe rap, të bashkuar me bashk, diçka me energji, ritmike, gjëra. Pra nëse do e përmbledhësh me i tek fjalë stilin ta, duhet thosh është energjik. Po. Kë do më arrit? Kjo është. Okej. Ti ke pas ti Idro, ke pas influencën tate tek ky lloj stili i Mandit dhe ishte komplet zgjedhja e tij. Jo, në fillim të afro drilli ka qenë komplet zgjedhja vet e Mandit, se Mandi ka pas nejt në Francë dhe nuk kemi pas ka qenë një moment që s'kena nejt shumë afër, domethënë kena qenë larg. Okej. Edhe ky thjesht merrte në telefon me kamerë dhe më tregonte çfarë tekste kam bënë me këtë beatin, ka qenë stili vet që jo shfut asaj. Okej. Normalisht pastaj këtë vitin e fundit ose 5-6 muajt e fundit që kena punuar bashkë, kena nxjerr këngët,
ka qenë edhe influenca ime në stilin e muzikave që kemi nxjerrë. Normalisht. Dhe kjo do të ishte një nga pyetjet e radhës që kisha për të thënë është që përveç stilit që Mandi ka dhe ideologjisë që ai ka për Kongut se si do t'i bëj, normalisht ti edhe ai që do zgjosh pak për diçka të re, se si producent je çik më in se çfarë është popi në vërdall, çfarë mund të jetë trendi i momentit ndoshta ose çfarë mund mendon ti se mund të punoj për Mandin, mund t'i përshtatet Mandin më së miri, pra si një mentor kryesor le të themi. Po shkojmë kështu dorë për dorë, inspirojmë njëri tjetrin gjithmonë. Okej. Ai më inspiron mua me bëj gjëra të reja, unë jap gjëra të reja atij. Është ecim bashkë, domethënë, dorë për dorë. Ecin super se për shembull kur ka diçka që nuk shkon te konga që bëjmë, është ai që më thotë nuk shko kështu dhe lejm nuk bëhet ose nëse do bëhet do bëjmë tamam. Okej, Ta bëjmë perfekt. siç duhet. Pra besoj një nga avantazhet më të mëdha që mund të ketë artist i ri është për një opinion sinqert dhe Sinqert, normalisht kjo që është. Idri nuk Që e mos ta pas bëj rrafsh vllai. patjetër. është. Se Po ta shumë bëni shumë ato- kollaj me traf Bodon. krat me to, Po. bravo e ke myt, po Kjo besoj Bodon. më shumë të vlen një mendim kritik se sa një lavdrim besoj. Kështu që duke pas Për Idrin, mirë unë e di që bëj mirë, kuptoj, po duhet dikush që të më thotë. okej, duke qenë se të dy bashkë keni punu gjithkohës vetëm të dy bashkë Edhe me ty kena punë. Po, normalisht po, mos shumti, jeni me njëri tjetrin dhe sa ja pranon mendimin Idrit dhe sa mendoj që Idri mund ta ketë drejt këtë se unë e di shumë mirë që E, na herë edhe ka përplasje mendimesh. Po 95% ka drejt. Ka përplasje. Shifë, ka shumë pasën drejt. Ke drejt, po. Se di Ke inshallah. drejt kush o Si 95% ka drejt e ja, po 95% Jo, ti që- zgjesh me atë. Përdzime, do me thonë aty ku nuk më përshtatet menimi me të, thjesht mundohemi me Me gjetit përbashkët. Po.